Nën organizim të klubit rotarian të Tetovës në bashkëpunim me disa organizata të sektorit civil si me Qendrën për Bashkëpunim Ballkanik Loja, CET, Nëna dhe Fëmia, Eko Guerilla, Bloom Youth dhe disa organizata të tjera, është organizuar një aksion për mbledhjen dhe për zgjedhjen e mbeturinave në qytetin e Tetovës. Eko aksioni është realizuar në disa pjesë të qytetit, si tek tregu i gjelbërt, stadiumi i qytetit, qendra dhe pjesë të tjera të qytetit të Tetovës, nga ku antarët e klubit rotarian të Tetovës së bashku me fundetar të organizatave të sektorit civil kanë mbledhur mbeturinat, të cilat më pas i kanë grumbulluar në sheshin e qytetit. Ky aksion ekologjik ka për qëllim rritjen e ndërgjegjësimit të qytetarëve, por edhe institucioneve për të ndërtuar të gjithë së bashku një shoqëri më të vetëdijshme, gjithsesi më të ndërgjegjshme në një mjedis më të pastërt. Kjo ngjarje është organizuar me një qëllim vetëm për ngritje të vetëdijes të qytetarëve për mbrojtjen e ambientit. Siç e vëreni edhe ju, për çdo person nga një kese më pak se një orë kemi mbledhur mbeturin. Mund ta perëmendoni sa ka qyteti mbeturina. Është organizuar prej klubit rotarian të Tetovës, në fakt mbahet momentalisht në 13 qytete të Maqedonisë, të gjithë me të njëjtën moto për një ardhmëri më të pastër. Mirë po, çka na dallon neve prej qyteteve tjera të Maqedonisë, për arsye se ne kemi suport nga të gjithë organizatat jo qeveritare në Tetovë. Do me thanë, kemi përkrahjen e Eko Gerillës, Lojës, Lëvizja Nëna dhe Fëmija, të rrit, Cedi, Bloom Youth edhe Unioni i Shkollave të Mesme të Nxanësve, do me thanë të Tetovës. Është një organizim që mendoj për vojën time është më e përfshirë deri tash në Tetovë, për shkak se të gjithë një zëri dhe pas një hezitim kanë marrë pjesë që do në tregon se ka edhe shpresa edhe ardhmëri për këtë qytet. Kemi një mesaj të veçantë për autoritetet edhe për të gjithë të tjerët që janë, do me thanë, përgjegjës për këtë që ndodhen në Tetovë. Nëse ka vullnet dhe ka dëshirë, gjithmonë ka zgjidhje. Mos na leni të jetojmë në një qytet me bërllok. E mira e këtij aktiviteti ishte për arsye se gjithë organizata që qeveritare në Tetovë u bashkuan dhe të gjithë së bashku e kryen këtë aktivitet. Ky aktivitet i shërbej për vetëdijsimin dhe edhe një herë u vërtetua se me vullnet dhe shumë gjëra të mira mund të bëhen. Në sheshin e qytetit, ku edhe janë grumbulluar mbeturinat e mbledhura në për qytet, aktivistët e qendrës për bashkëpunim Loja kishin organizuar një parodi ku është improvizuar një dasma, të cilin e kishin quajtur dasma e mbeturinave, ku dhëndri me nusen, veshit e tyre i kishin krijuar po nga mbeturinat. Ndërsa mbeturinat e tjera që antarët e klubit rotarian dhe fundetarët e organizatave civile kishin mbledhur në për qytet, ishin dhuratë për çiftin e ri. Ta duheshin dhurata, kështu që angazuam shoqërinë civile në Tetovë, që të ndedhen më mirën që afron Tetova, më mira që afron Tetova është që e shifni pas juve, bërloku, mund të ishte dasme të utës dhe agronit, më të mirët që kanë pas Shqiptaria, pse jo. Edhe kjo është një variant simbolik për të atërgu gjendje në të cilën jemi. Kam ba punë fantastike vullnetarë të qendrës. Improvizimi është se ma shumë para agjojmë për dasme dhe për altona dhe për sende për dimia, jo nuk kujdesemi për rrethinën e gjelbër që kështë. Ky aksion i klubit rotarian të Tetovës dhe organizatave të sektorit civil është të përshëndetur edhe nga ndërmarrja publike komunale Tetova Tetovë. Ne përshëndesim një aksion të sektorit civil, të cilë ka të bëjë me ngritjen e vetëdijes me sa arrita të kuptoj, dhe shpresoj që mos jetë vetëm një ditë mbrenda vitit, pasi ndërmarrja punon në 365 ditë, jo vetëm një ditë. Shpresoj që aktivitetet tilla të cilat kanë të bëjnë me selektimin dhe me ngritjen e vetëdijes do të ketë më shpesh do nga sektori civil, të cilat do na ndihmojnë, ndërmarrja si ndërmarrje do të që ne të menaxhojmë më lehtë me për punën tonë. Përndryshe, ky aksion ekologjik është përkrahur me materiale nga Pakomag dhe i njëjti është realizuar në 13 qytete të Maqedonisë.